Redion, përsa I përket BRIKS dhe konfliktit, duket Turqia është ajo më... Shumë interesante, po. Më e prekura dhe ajo që ka pasur zërin më të ashpër ndaj Izraelit. Po, është shumë interesante që e përmendet edhe Turqinë, se Turqia është një nga ato vende që u ftuat ishte vend mbështetës, pra partner I kësaj, bashkë me Vietnamin, Tajlanda dhe një set, një 12 vende të tjera. Ajo që mendoj se është shumë interesante për BRIKS-in është zhvillueshmëria kohore. BRIKS-i ka nisur si një ide nga një konsulent në 2001-shin, në një shkrim, në një esej që bëri, për Building New Economic Alliances, ishte një shkrim I një konsulenti në Goldman Sachs, një firmë investuese. Dhe më pas për herë të parë është mbledhur në 2009-të, katër vendet, pa Afrikën e Jugut, Në 2010-ën u shtua, 2010-ën, 2011-ën u shtua dhe u konsolidua me BRIKS, me sën në fund me Afrikën e Jugut. Në vijim ajo që kemi parë është që ka pasur shtesa të vazhdueshme. Sot ne kemi të shtuar atë, më fal, ndjes, Iranin, Egjiptin, Etiopin dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Në të njëjtën kohë, kam bërë aplikim për të qenë antar të BRIKS-it dhe shumë vende të tjera si Azerbajxhani, Bangladeshi, Myanmari, Pakistani, Sri Lanka, Siria, Venezuela. Venezuela u refuzua. Kemi një dorë të bllokeve perëndimor lindor. Po çfarë nën tregon kjo? Pra gjithë ky zhvillim gjeopolitik, pra BRIKS-i do të thoja në thelb është një zhvillim gjeopolitik I cili vjen në një moment të ri të rendit global. Nëse kemi pasur një moment bipolar gjatë luftës së ftohtë apo unipolar pasaj në vitet 90 ku Amerika dominonte fuqishëm, po shohim një kundërbalancim dhe ky kundërbalancim vjen me rritjen e fuqisë ekonomike të Kinës dhe kontrollin e polit të saj dhe po shkon në një botë më multipolare, po themi, që teoricienë do të thoshin që kjo ka më shumë destabilitet dhe ofron më shumë problematika sigurie një botë multipolare. Por kjo ndodh pse? Sepse vendet e ndryshme janë duke humbur besimin tek ajo që ne njohim si sot e kësaj dite sistemi ndërkombëtar I bazuar në rregulla, international based order, rules based international order. Pra, kjo gjë ka filluar të ndryshojë. Institucione si Kombet e Bashkuara, të cilat prezumohet të mbajnë të luftojnë për ligjin ndërkombëtar dhe ta forcojnë ligjin kombëtar dhe ta imponojnë atë në aktorët që janë pjesëmarrës të tij, duket sikur po dështojnë. Në qoftë se në njërin krah ne kemi Izraelin, I cili shpall non grata sekretarin e përgjithshëm të Kombeve Bashkuara, shpall agjenci të organizatës Kombeve Bashkuara si terroriste ose lehtësuese të terrorizmit, financuese të terrorizmit. Goditjen e sulme, goditje të drejtë për drejta në të Unifilit, trupave që janë në Liban. Dhe përgjigja ndërkombëtare është e butë. Bota, këta që rrinë bëjnë se hirë, pra pjesa tjetër e botës, thotë një sekondë, thotë, sepse këtu gjithçka që ka llafe dhe në realitet e vetmja gjë që ka rëndësi është të fuqizoj veten time. Pra, këto rregullat që na janë shitur për një gjithë të periudhë, se si duhet të sillemi sipas normave dhe ligjeve dhe rregullave ndërkombëtare, nuk duhen marrë kaq shumë për bazë, sepse në fund fare, ajo që ka thënë tuk I ditin në luftën spartane, I forti bën atë që do, dhe këta të doptit thjesht duhet gëlltisin atë që u mbetet. Kështu që kjo gjë, pra, kjo ka iniciuar një dilemë të re të sigurie për të gjitha këto vendet. Dhe ka çuar në momentet të reja gjeopolitike si BRIKS-i. Ndonë se BRIKS-i është në fazët filestare, saj duhet kuptojmë për shumë që banka e zhvillimeve, New Development Bank, që është një bank që është hapur prej BRIKS-it, se të është nga vëndet e BRIKS-it, është një hapi parë, sepse ajo fillon me një gjirë prej 100 miliard, e cila që jeme tonë në treg, dhe për të ndimuar vëndet që janë antare, të ndërmarin projekte zhvillimore infrastrukturore. Mendohet që kjo do të zgjerohet akoma dhe më shumë, Dhe sigurisht është një formë kundërbalancimi që Kina, Rusia, të paktën këto shtetet kryesore e bëjnë edhe ndaj Amerikës. Kështu që mendoj nuk është akoma në fazën që mund të flasim për një si Bashkimi Evropian apo NAFTA, qoftë edhe NAFTA në për Amerikën e Veriut, por duhet marrë me seriozitet, sepse nëse situata gjeopolitike vazhdon në këtë ulluk që e shohim të jetë edhe sot e kësaj dite,
probabiliteti është që këto entitetet të tjera balancuse do të forcojnë edhe më shumë, BRIKS-i përfshirë një për tyre.